Epidemia COVID-19 sigurisht kërkon marrë në masave, limitim në livizjeve për një pjesë të madhe popullsisë dhe vendosje në karantinë të një pjesë tjetër me risk më të lartë. Paralelisht, COVID-19 mobilizon mendjen tonë, mendimet dhe emocionet tonë. Për ballgjenës e krijuar, çdo person reagon ndryshe sipas mënyrës së tij. Disa shfaqin një ndjenjë frike dhe ankthi, dërsa të tjerë minimizojnë apo mohojnë situatën. Sigurisht, reaksionet emocionale, të që janë frika dhe ankthi, janë reaksione adaptimi dhe pozitive në fillim, për një kohë të caktuar dhe në një dozë të caktuar, në mënyrë që të kemi më shumë konsciencë të integrojmë në mendjen tonë rëndësinë dhe domosdoshmërinë e mbrojtjes së vetes dhe të tjerëve, pra respektimin e rregullave. Ndërsa mohimi i situatës është një mekanizëm mbrojtës. Personi është i bindur dhe mendon që problemi nuk ekziston, duke u ekspozuar në marrë një risku të lartë në mos respektimin e rregullave. Kjo është edhe arsyeja që informacionet e dhëna do të prekin një pjesë sa më të madhe të popullsisë dhe të jenë transparente. Njerëzit duhet të kuptojnë realitetin e situatës me qëllim evitimin reakcioneve të mohimit. Është rëndësishme që informacionet të shoqërohen edhe me një dozë optimizmi dhe shpresë, të kuptohet që situata është me të vërtetë serioze dhe e vështirë, dhe njerëzit të sigurohen që ka një lloj kontrolli mbi rrezikun e marr. Paniku COVID-19 ushqet nga frikat e shumë referencave. Në radhë të parë është ajo lidhur direkt me vdekjen, të paktën me frikën e vdekjes, me frikën e sëmundjes, por edhe me frikat të tjera, si që janë frika humbjes e kontrolit, frika nga e panjohura, frika e pasiguris e të tjera. Bashkësia e gjithë këtyre frikave shkakton një ndjenjë të rënd dhe njëherë paniku, që stimulohet vazhdimisht nga ambient jashtëm, pra nga mediat, nga rritet sociale. Pra, bombardimi me informacione gjatë gjithë ditës, natyrisht që është një burim që ushqen frik, panik dhe pasiguri. Por në gjithashtu edhe e kaluar a jonë, eksperiencat tona të më pashme, nëse kemi përjetuar apo jo një situatë ngjashme traumatike, dhe sidomos, disa tipare të caktuara të personalitetit tonë që mund t'i ushqen këto ndjenja. Por marrja informacioneve me orare të caktuara, fikse dhe me dozat të vogla, lejon mbajtje një lloj distance, një lloj kontrolli nga informacionet e tepërta toksike. Rrjetet sociale mund të jenë një burim mbështetje, sepse jemi në kontakt me njerëzit, me të afërmit, me miqt, me shokët, por atë mund të jenë një burim stresi, pasigurie dhe frike në rastet kur përdoren më shumë se sa duhet. Nëse personi kalon pjesë më të madhe të kohës në rrjetet sociale duke marrë informacione, edhe njëherë varet shumë nga personi, nga ndjeshmëria dhe karakteri i secilit. Ka nga ata që janë më të ndjeshëm, më të stresuar në kushte të zakonshme, dhe e fokalizojnë gjithë vëmendjen e tyre tek ngjarjet negative. Por ka të tjerë, më pak të stresuar, që arrin të gjejnë në brendësinë e tyre energjitë e nevojshme për të siguruar dhe relativizuar situatën nga të gjitha këto informacione. Karantina, dhe pse është një eksperiencë e vështirë për ata që e përjetojnë, ndarja me njerëz të dashur, humbja e lirisë dhe të kontakteve sociale, mërzitje, mund të themi që është një eksperiencë shumë pozitive në të gjithë këtë situatë. Sepse në këtë kontekst objektivisht të vështirë dhe negativ, në lejon të ndalmi pak nga jeta shumë e shpejtë dhe e zhurmshme, ku presioni i performancës është shumë i lartë. Të marrim kohë për veten dhe familjen tonë, të reflektojmë mbi vetveten, të pyesim veten dhe të shohim në çfarë gjendje ndodhim. Çfarë dëshirojmë të bëjmë me jetën tonë? Të marrim kohën e të mendojmë në rikthimin e vlerave të vërteta njerëzore, si që janë humanizmi, respekti, ndarja me tjetrin. Të kushtojmë më shumë kohë familjes, organizimin e aktivitetet të ndryshme ludike e kreative, lojrave të ndryshme me fëmijët, ulja çdo ditë në tryezë për të ngrënë së bashku, rikthimi i ritmit të jetës së përditshme, promovimi i aktiviteteve relaksante në familje, si që mund të jenë meditimi, yoga, aktivitetet të ndryshme,
që nuk kemi pasur mundësi t'i bëri më parë me njerëzit tanë të dashur. Ringjallja e sheve për gjëra të thjeshta, një kujtim i bukur, një udhtim, një histori në familje, por që më parë nuk arrinim t'i shijonim sepse nuk i japim vëmendjen e duhur. Organizimi dhe planifikimi i aktiviteteve të ndryshme. Marrja e kohës për të lezuar, dëgjuar muzikë, ose fillimi një aktiviteti sportiv, që është shumë i shëndetshëm për trupin, por edhe për mendjen. Planifikimi dhe strukturimi i ditës është një antidot shumë i mirë kundër mendimeve toksike, pra mendimeve që vinë në mënyrë të përsëritur në trurin tonë. Bërja thjesht një program ditor, krijimi një situate që jep jetës një ritëm normal gjatë ditës. Sigurisht, gjatë saj periudhe të vështirë dhe të pazakont, personat e ndjeshëm dhe të brisht nga psikologjike kanë tendencë të reagojnë nga emocionale më shumë se pjesa tjetër e popullsisë. Ruajtja e kontaktit në formë diskutimi nëpërmjet rrjeteve sociale, siç mund të jenë telefon, Skype, WhatsApp, të këtyre personave me profesionistët e shëndetit mendor është e nevojshme, duke zëvendësuar bisedat ballë për ballë. Ndjenja e izolimit e humbjes së lirisë të vetmisë janë të suportueshme për një afat të shkurtër, por nëse situata zgjat, atëherë mund të vijë tre një ndjenjë stresi shumë e lartë, e shoqëruar me reaksione irracionale të shpeshta dhe me pasoja psikologjike dramatike. Është e rëndësishme krijimi një komunikimi alternativ, siç mund të jenë rrjetet sociale, diskutimet nëpërmjet telefonave e të tjerë. Në një kontekst ekzepcional që ne po përjetojmë, dhe një mbikarkesë të lartë emocionale dhe fizike, nuk janë vetëm personat e ndjeshëm, të brisht, por të gjithë ne jemi të ekspozuar që në një moment të caktuar të shfaqim shqegullime psikologjike në forma nga më të ndryshmet. Pra, depresione, fobi, gjendje ankthi e paniku, shqetësime psikosomatike, deri në alkoolizëm apo toksikomani. Është shumë e rëndësishme ta dëgjojmë trupin tonë ndaj shenjave paralajmëruese, si në planin fizik dhe psikik. Çdo ndryshim që mund të ndjejmë në planin emocional, pra nervozizëm, ankth, pagjumësi, apo shqetësime fizike të ndryshme, ta pyesim veten dhe të inkurajohemi edhe pse nuk është e lehtë, të kërkojmë ndihmë pra një specialisti të shëndetit mendor, një psikiatër.